është një portretizim të gjithë këtyre figurave që konteston Endri? Kush janë ata? Po janë figura që lidhen me atë që krijoi diktatura, pra. Diktatura e nisi gjithçka me 44-ën e tutje. Është si mozaiku që është ende sot tek Muzeu Kombëtar. Po shikosh aty nis me Ilirët deri te rilindja kombëtare 2000 vjet histori është e barabart me 3 vite luftë që ka bërë Partia Komuniste, po themi. Pra, gjithçka e mitizuar dhe nuk shkon tani që në qendër të Tiranës ke një rrugë të një personi që ka qenë hamal në luftë si Muslim Shyri. Dhe nuk kemi emër të Gjegjeranitit, po themi, se kemi në qendër të Tiranës. Ky është diskutimi, pra. Von tani ka menduar ky komisioni që është Bashkinë e Tiranës t'i vendosë një rrugë emrin të Mehdi Frashit. Tani e kupton ti, një nga themeluesit e shtetit, një figurë shumë e rëndësishme, e diskutueshme, por që ka një kontribut shumë të madh për pjesën e vet. Pra ky është diskutimi. Madje edhe kur u vendos emri, që është shumë e bukur kjo. E kujt? U propozua që një rrugë që vazhdon nga Tajvani në blok të merrte emrin e Ibrahim Rugovës. Nuk kishte Ibrahim Rugova rrugë në Shqipëri. Po. Dhe emrin rruga e kishte Brigada e 8. Brigada e 8 në mes Tiranës. Po Komuna Parisit, shkolla e kuqe. Dhe çau bë? Çau bë? Po e ndajmë rrugën në dyshta, ne po e lëm gjysmë anë gjysmë këtë. Se kush u ankua pasaj po që janë këto e tjera më ratë, e hoqën fare Ibrahim Rugovën dhe e lanë edhe Brigada e 8, edhe Katër Shkurti me Demek, se masakra Katër Shkurti lidhe shumë me atë që krijoi diktatura mitin e tjera më ratë. Pra, këtu edhe po të hapësh debatin, të konsiderojnë reaksionar, të konsiderojnë provokon. Trathar, më duhet dhe mua me njësonin me Esat Pashën. Duhet dhe, pra vetë fakt që hapa këtë debat, ishe që automatikisht, se është Bardezi, pra di automatikisht me Esat Pashën. Ndërkohë që në thelë, ky është një debat që duhet bërë në shoqëri. Por a ka intelektual në historinë e këtij vendi? Dhe unë besoj që ka, të cilët kanë zënë pluhur, sepse i kemi dhënë hapësirë dhe nderim, njerëz që kanë çaj historinë me armë krah, të cilët padyshim do të kenë një pjesë. Kanë vënë në po jo të jenë në sheshet e vetëm ata. Jo të jenë vetëm ata. Jo qendror. Për shembull, Tirana meriton vëmendjen e rilindjes dhe pavarësisë si kryeqytet. Nuk e ka. Nuk e ka. Ne folëm për shumë figura të cilat jo të që si njofim, por në më thënë duket edhe si provokim të thuash për një rol të caktuar që ata kam mbajtur gjatë historisë të Shqipërisë. Ndaj dhe këtu dhëtë njësi këtë debat e vërtet, se kur themi që po rishkurojmë historinë, dhe akor në pikpame akademike kemi bërë gjëra shumë të rëndësishme, sepse janë hapë arkivat, njërëzit kanë shkruar, por në ndërgjegjen e shoqërisë, është bërë shumë pak. Sepse unë, jo rastësisht e përmenda shembullin e Haxhi Çamilit. Në ndërgjegje ndoshta shumica e njerëzve e konsiderohet ende një hero për shkak të vazhdimësisë që është bërë. Ishte një emër shkolle. Kishte emër shkolle deri vonë madje. Urojtë ja kanë hequr, po nuk e di ja kanë hequr. Është shqyr. Po kemi emra në mes, un kam jetuar diku afër rrugës Mine Peza, diku disa vite më qira. Dhe emri i rrugës paralele ishte një oficerit sigurimit të shtetit që ishte vrarë me, e vënë emër rrugë, kupton?